Gjithashtu, prej njerëzve të cilët e kanë diskutuar këtë meselë, është një repritore Francis Crick, i cili çfarë thot? Dëgjoj çfarë thot. Teoria thot se ti zgjidh vet gëzimi jot, mërzitë e tua, nostalgjitë e tua, ëndrat e tua, derisa edhe vedia jote për qenjen tënde dhe dëshirën tënde të lirë, të gjitha këto duken ashtu, por në hakikat janë vetëm një rjet i qelizave dhe nervave të lidhura me ndërlikim shumë të madh, të cilat zhvillohen pa dëshirën tënde. Pra, ëndrat tua, dëshirat tua, mërzia tua, këtë to çka i ke ti dhe vedia se ti je ti dhe po zgjedh vet, janë vetëm një rjet i qelizave dhe gjeneve, të cilat janë të ndërlidhur në njëra me tjetrën, dikush tjetër i menaxhon ato, ti duket sikur je ti. Apo, pra thot, ne nuk kemi asnjë lloj zgjedhje të lirë. Çka është interesante zot? Çka është interesante ta? Këta njerëz kur i shumë këto libra, apo para mëse për shembull, sikur ta shkruajtë fillim të librit këtë meselë, se autori këtij librit nuk e ka zgjedhë lirshëm me shkruajtë këtë libër. Çfarë kemi ai të kishte pas këtë libër? Për shembull, se ti e marr librin dhe shkon kështu. Për shembull, libër mbi atë se njeriu nuk ka zgjedhje të lirë, nuk ka zgjedhje të lirë. Dhe unë, si çënje që e besoj këtë, unë nuk kam zgjedhje të lirë, as zgjedhje të lirë. Atë çka ndodh zot, njeriu nuk ka, thonë, po ky libër është pa kimet. Se s'ke shkruajtë ti me vullnetin tan. Çka je të dhënë ti këtu? Çka je të dhënë ti këtu? Ti je të dhënë diçka e cila se ke pas në dorë me e kontrolu kur ke thonë po edhe jo. Pra njëri juve zë kur nuk ka zgjedhje të lirë, atër s'ka ma ana lëvizja e ti. Ma e madhe si ka vëzër që para është, është se ateistat shumë e kanë të këndshme me thonë se na jena, por shemu, mendimtar të lirë. Apo free thinkers. Ne jemi që mendojmë lirë shumë. A në teori ateisti thotë s'ka mendim të lirë, s'ka free kur gjo. Kretë është diktatë, kretë është e kontroluar, kretë është e paragjikuar, e paracaktuar nga dikush tjetër.